I kthyer në relikën e turizmit në Lezhë, vend varrimi I erujt ton kombëtar, Gjergj Kastriot Skënderbeu përballet jo me pak probleme. I ndërtuar rreth 3 dekada më parë, ky objekt historik nuk është shoqëruar me vëmendje të mëdhenjshme, gjë e cila ka sjell një përkesim të gjendjes së tij. Fondet e pamjaftueshme nga Bashkia e Lezhës, mos interesimi I Ministrisë së Kulturës e mbi të gjitha arresa ndaj të shkuarës, janë sot mja e këtij vendi që për shumë vizitorë konsiderohet I shenjt. Kjo edhe për shkak se aty pretendohet se ndodhet Varri, një prej figurave më legjendare të vendit tonë. Megjithse turizmi është transformimi I çdo fjalë nga institucionet vendore në Lezhë, po ti referohemi këtij objekti, dyshimet mbi vërtetësinë e këtyre fjalëve janë të pranueshme. Bashkia e Lezhës nuk do të hezitonte të planifikonte në skicë letre transformime të rëndësishme për vend varrimin e Skënderbeut, ndërsa Ministria e Turizmit në superlativet e saj përcakton 2 vitet që kemi lënë pas si momente të rëndësishme për Lezhën, pasi pikërisht në këtë objekt historik do të ngrihej edhe muzeu I ardhshëm. E ndërsa pas fjalëve pritej veprimi, vitet që pasuan pas deklarimeve faktuan të kundërtën, haresën. Ajo që mbetet sërish janë premtimet për turizëm në Lezhë, por në asnjë rast nuk faktohet se kjo shtyllë e rëndësishme shoqërohet me ndërhyrje në objekte të rëndësishme siç është vendvarrimi I Skënderbeut.